është jo vetëm një artist i lindur nga populli, por edhe një shkrues i historisë sonë, i historisë së vjetër dhe asaj të re. Lahutari nga Deçani, Mustaf Ramaj, ka në repertorin e tij rreth 560 këngë, ku gjysma i kushtohen dëshmorëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kjo histori e re vjen pasqyrohet edhe në festivalin gjithkombëtar të lahutarëve. Mustaf Ramaj në interpretimin e tij me lahut. Să